Pastaj ia fut lerës. Mbreti këtë bon erla. Jemi në mbretëri de facto. Ju nuk doni ta besoni këtë gjë. Unë kam vite që e them, e kam thënë Iliazit. Jemi në disa njerëz qeshin në fermën e kafshëve. Disa nuk kanë asnjë gjë. Të gjithë janë të barabartë, por disa janë më të barabartë. Po sigurisht, jo, një është më i barabartë se tjerë. Një është më i barabartë se tjerë. Jo, edhe është vetëm një vëlla. Pra, nëse do e marrim nga ky këndvështrim, unë ftoj profesorin Iliazin ta shoh nga ky këndvështrim. Eu të ftoj vërtet se kam nevojë që ta shohësh nga ky këndvështrim dhe lerën po ashtu. Ta shohim të ftohtë pra, mos e shohim me të ngarkuar. Jam dakord me atë që the. Po pra, domethënë, o Ela, dëgjoj. Pas 3 muajsh, nëse ju dëgjoni lajmin që Spaku merr në pyetje Olta Xhashkun. Dakord? Po. Ose merr në pyetje Kristën. Do na vërtetohet kjo që thamë këtu sot apo jo? Pra që Rama është njëri i cili... Këtë zonja me që kishin probleme? Po jo, i cili duke që në postin që është, ka dhe më shumë informacion se të tjerët. Po pa tjetër që e ka informacion. Jemi dhe gota, po të themi të kundër të në shumë, është naivitet të sështë. Në spak i dhe ne, përveç... Po me që pyetër për Belinda Balugun, po pa me që pyetër për Belinda Balugun, u mendoj që në këtë terenin aktual që ka i pra njerëzi që ka rreth rrotull, kjo është me afta. Është me forta, nuk thash me mira, kujdes. Unë shiko, një jam dakord me atë, se qa një thot me batutë, po thelbi i njëjtë është, pra një kryeministër dhe një kryetar partije duhet të ruaj disa balanca, të grupeve të interesit, të grupeve politike, etj. Dhe unë e merrimin e Ardian Çelës si sekretar organizative, shof si trashgimin e grupit të Durrësit në partinë socialiste. Që u godit, ku më përpara ishte Vangjush Dako, i cili nuk është më që përfaqësonte politikisht PS në Durrës, gjitha grupet e interesit, konjunkturat, dhe tani është Ardian Çela, besoj, sepse Durrësi është një ambar i madh votash. Është Ergys Agasi në Durrësi është një ambar i madh votash dhe jo vetëm. Në balancat politike. Pra Durrësi është një ambar i madh votash dhe jo vetëm për këtë qeveri edhe për këtë shoqëri. Kështu që për të ruajtur ato balancat politike, ekonomike, konjunkturale, të cilat shpesh herë në politikë janë dhe normale, apo bie dakord me Çanin, unë e shoh kështu. Dhe mos harro një gjë, një detaj para se shkosh te deputeti. Le të kujtojmë për publikun, sa ndoshta publiku nuk është detyruar të mbajë mend të detaje, ëh. Publiku që na shef, jo vetëm ti, ndoshta. Përveç atyre tifozëve që janë tifozë të çmendur, domethënë, por ne po flasim besoj për një publik tjetër pak më jo indiferent. Mos harroni që po të bëjmë një kalkulim, ky Ardian Çela është ndoshta zyrtari më fatgjat në këtë qeverinë e Ramës. E dini ju që ai është hequr nga detyra vetëm para disa muajsh. Mbaroi mandatin në fakt, nuk pra ai ka qenë drejtori i SHS-s duke qenë në 2013-ën. Dhe nuk është lëvizur asnjëherë. E dini këtë gjë? Tani, më thoni ju mua, pavarësisht nga konflikti që nga konflikte që mund të ketë pasur me Ballukun apo nuk e di se me kë. Ju mendoni që ai mund ta linte komplet jashtë loje? Jo, se është këto Iliazaj. Ju e dini se sa punë bën Çela për votat? Është makineri bashkë. Bashkë Vangjush Dako, no, por se Vangjush tani është në paraburgis. Është trashëgimtari, trashëgimtari në Durrës. Nëse mund. Po ke dimë, kanë qenë janë miq domethënë, kanë qenë të afër.